Reagon sërish Donaldi, mos më bëni të flasë. Donald Veshaj ka që në qëndër të vëmëndjes lidur me historit e dashuris që e bëjnë shumë buj, edhe sot e mori dozën e vëmëndjes prej deklaratës që kishë bërë mbrëm për borë në koncert dhe qëtësisht postoj në profilin e ti personal në Instagram një video promo. Për të ndikur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Pasi doli nga Big Brother VIP, kujtojmë se u tha se ai dhe binjaku i tij Romeo patën një debat shumë të ashpër me Top Channel dhe është anulluar emisioni me Lër të flas. Por pastaj urt dhe but binjakut u pan në festën e organizuar nga vetë televizioni si dy protagonist, por programi nuk u fol, por u aludua shumë basi mbaroi qokat me Borën. Donaldi postoi sot dhe promo në emisioni që me sa duket po do të filloj. Nga më Lër të flas, Donaldi shkruan: mos më bëni të flas. Një zog i vogël na tregoi se binjakut nuk e pëlqenin më Lër të flas, por më Li të flas dhe produksioni nuk e lejoi për shkak se Li është me dialekt. Nuk mungon as ironia në promo nga vëllezrit, që me thonë të drejtën nuk ne intereson, por kuriozi jemi. A mendoni se ky emision do të zgjat më shumë se sa një sezon?